Zyra e Thesarit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka bërë publike një infografik që përshkruan në detaj luftën financiare që Perëndimi ka ndërmarrë kundër Rusisë, që kur vendi pushtoi Ukrainën në fillim të këtij viti. Trusi SPDR S&P 500 është ulur me 7.4% që nga fillimi i agresionit rus më 24 shkurt, por sanksionet dhe veprimet e tjera të ndërmarra nga vendet në mbar botën në përgjigje të luftës kanë pasur një ndikim shumë më dërmues në ekonominë ruse. Goldman Sachs parashikoi kohët e fundit se këto masa ndëshkuese, duke hequr Rusinë nga ekonomia globale, do të bëjnë që prodhimi i brendshëm bruto rus të bjerë me 10% në vitin 2022. Disa nga veprimet më të rëndësishme kundër Rusisë përfshin përjashtimin e bankave ruse nga sistemi shoqërisë për telekomunikacionet financiare ndërbankare në mbar botën. Bankat përdorin sistemin SWIFT për pagesat ndërkombëtare. Rusia ka rreth 630 miliard dollar rezerva, gjysma e të cilave mbahen në bankat e huaja që nga janari 2022. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Komisioni Evropian, Franca, Gjermania, Italia, Mbretëria e Bashkuar dhe Kanadaja kanë ngrirë rezervat valutore ruse në juridiksion të tyre. Përveç kësaj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndaluar bankën më të madhe ruse, Sberbank, dhe shumë banka të tjera të mëdha ruse të kryen shumicën e transaksioneve të saj në dollar amerikan dhe kanë kufizuar blerjet e bonove ruse në Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kufizuar gjithashtu eksportet e burimeve dhe shërbimeve të inteligjencës, mbrojtjes dhe energjisë në Rusi, një nga prodhuesit më të mëdhenj në botën e naftës dhe gazit natyror. Shtetet e Bashkuara kanë ndaluar tashmë importet e naftës dhe gazit rus, ndërsa Britania e Madhe është zotuar të heqë ato gradualisht deri në fund të vitit. Nëse Bashkimi Evropian bashkohet me Shtetet e Bashkuara dhe Mbretërinë e Bashkuar në ndalimin e naftës dhe gazit rus, zyra e Thesarit vlerëson se ekonomia ruse mund të tkuret me rreth 20% në vitin 2022.